jam suspenduar për shkak të rastit me Dragi Rashkovskin dhe Besatransin. Marveshja me Mijalkovin ishte e mirë dhe komentet të diplomacisë amerikane për korupcioni në Macedoni e Veriut janë turp, disfat dhe e vërtet. Kështu i komentoj për IRL, zhvillimet aktuale në gjytsor i shefja e Departamentit për Krim të Organizuar dhe Korupcion, Vilma Ruskovska si pas prokurorës suspenduar Vilma Ruskovska, e cila për 4 vjetë drejtoj prokurorin për krim të organizuar dhe korupcion, është disfat për gjytsorin Macedonat që hetu e si të Amerikan hartojnë korupcionin. E kam përjetuar si një turp të math. Kjo do të thotë se prokuroria dhe institucionet e tjera nuk funksionojnë. Vilma Ruskovska aktualisht është në suspendim dhe nuk ka shkuar në pun që nga 18 gushti. Dyshohet ajo është pezulluar për shkak të disa qështjeve të hapura nga Prokuroria për krim të organizuar dhe korupcion gjatë kohës që ishte shefe. A vuri në dukje aktakuzën akuzën daj Dragi Rashkovskit, por edhe hetimin për stacionin teknik ku ishte registruar autobusi Besatrans, i cili u përfshi në flak në Bulgari dhe vrau 25 njerës. Ruskovska është e bindur se Prokuroria ka lidhur marveshje të mirë me të akuzuarit në rastin për Andoria se ku estrimi i 36 milion eurove nga sa shumë i Alkov ishte një kapje e mirë, me gjithë se pjesa ma e male pasuris është hipotekuar në bankat komerciale dhe ato kam përparsi në përmbarim të i shtetit. Një pjesë e mirë e pronës është nën hipotek. Bankat ka një avantash arkëtimin dhe i shtetit dhe kjo është arsyeja që vetëm kjo pronë po konfiskohet. Ruskovska nuk e nje shefin e rritët të departamentit për luftimin e krimit dhe korupcionit, prokurorin Islam Abazi dhe nuk e di se si a ka arritur që të marrë më shumë vota gjatë zgjedhjes. Ajo shpreson që a i ta kryej mirë dhe tyren që ka marrë.